Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Do pësoni, për mirësoni kujtesën, këto janë arsyet pse duhet të konsumoni hudhër që do dit. Të gjithë e kemi provuar hudhërën për të pak të herë, por cilat janë do bitë shëndetsore të hudhërës, do të bëni më të heqës hudra i bën me shkuit më tërheqës. Me gjitha të gjithmonë është konsideruar se era, dhe kura jonë që do dëshirë për të komunikuar. Por studimet e fundit tregojnë se kjo është një gabim, i vetëmi kufizim është se duhet të hanit dythil pi hudhër. Dëmbë djetë të orë përpare një takimi për t'i bërë përstypi një gruaje. Me gjitha të është të vërstirë që shkencëtarët t'a shpjegojnë këto fenomenë, Sistemi imunitar do të përmirësohet. Udra në mbron nga viruset të ndryshme dhe ftohjet. Shkencëtarët konfirmojnë se duhet të hajt regullisht hudrë për të mosu së murur gjatë dimrit. Kjo ndo sepse hudra ka një mori vitaminash, vajrash të dobishëm dhe aminoacide. Tensioni i gjaku do të stabilizohet. Shto hudrë në djetë nëse vuani nga presioni larti gjakut. Ajo zgjeron nenët të zvogëlon presionin arterial. Dhimbit e kokës do të shduken së bashku me presionin e lartë të gjakut. Për të kuruar hipertensionin, duhet të hani 4 thelpin, hudra që do dit. Për më tepër, hudra zvogëlon nivelin e kolesterolit në gjak me 10-15%. Qfar do të thotë kjo për ne? Udras të vogëlon e rezikun e së mundjeve të zemrës dhe goditjeve në tru. Për mjërëson kujtesën, si pas një teorie, trupi njëriut dhe truri, plaken për shkak të një reakcioni oksidimi kimik, kur konsumojmë ushim dhe oksigen dhe prodhojmë energji. Por kjo proces shkateron që lizat dhe me kalimin e kost lëkura bëhet e zbet dhe truri nuk është ta qimpret. Me gjitha të për të shmangur këtë problem, mund të përdoni hudhër. Ajo përmban një mori komponentësh që parandalojnë plakje në trurit. Njërëzit e moshuar që konsumojnë hudhër ullin e rezikun e zhvillimit të sëmundjësa alxajmerit, dërsa të rind mund të përmjërsojnë kujtesën e tyre dhe të rrisin produktivitetin e trurit. Hudra rritë rezistencën. Hudra e bën zemrën dhe muskujt të punon me efektivisht. Nëse luan një sport, atë e konsumimi këti produkti, do të përmjërso rezultate tuaja. Në greqin e lartë, sportistët olimpik u shqeshin me hudrë, gjë që i bërja ata të, të vraponin dhe të kryen i qëllimin e vënë, më mirë se konkurentet e tjerë për më tepër ky produkt ishte i dobishëm edhe për njerëzit të cilët nuk ishin të lidhur me sportin për shkak se zvogëlonte lodhjen riste produktivitetin dhe ndihmoi njerëzit të mbijetonin në sezonin e ftohtë flokët dhe lëkurat do të përmirësohen flokët Hudra në zitë rritin e flokëve duke i bërë ato më të gjata dhe më të trash. Lëkura, Qelizat për rinovimin e lëkurës ka një reagim pozitiv dhe i hudrës. Dy thelpin në dit janë mjaftuashëm për të ndimuar prodhimin naturor të kolagenit. Largon dhimbet e dhëmbit. Hudra është e mirë për zgavrën e gojës, vret mikrobe të dëmshme dhe shëron mishra të atësaruar. Për më tepër kër produktit do bishëm, zvogëlon në rezikun e dëmtimit të dhëmbëve. Prandaj nëse filloni të hani hudhër e gulisht, nuk do të keni nevoj të ashithi dentistin tuaj atë shpesh. Hudhër parëndalon kilet e tepërta. Hudhër shmang shtimin e peshës, kur hani ushim të papërstachëm, duke digur kalorit e tepërta që hynë në trupë. Natyrishtë funksionon vetëm, nëse hani një një aftuesh me hudre. Beti terapeutike të hudrës janë të njohura dhe ajo është përdorë me shekuj si lach natural në shumë i lache tradicionale në të gjithë planetin. Ka vetinin e i antibiotiku, por është gjithashtu një antioksidant i fuqishëm, i aftë të luftoj në mënyrë efektive, infekcione dhe sëmundjet. Dimun për të parendaluar shumë inflamacione, odra është të shkëlqyër për ata që vojnë nga artriti, dhe ngronja e pa përpunuar, zvogëlon simptomat të kësaj së mundje të dimshme. Si dhe gjdo loj dhimbje në nyje, koha me mirë për të ngrona të është në mëngjes dhe me stomakun në bosh. Pas i trupi është i gachëm, për të absorbuar të gjitha vetit u shqyës dhe të saj. Udra mund të parandaloj lojët të ndryshme të infekcioneve, përfshirë infekcione kërpudhore, dhe infekcione bakteriale. Konsumimi i hudhrës rregullisht ndihmon për të luftuar në mënyrë efektive kundër të gjitha llojeve të këtyre infeksioneve. Konsumimi i hudhrës në stomakun bosh përmirëson sistemin imunitar, duke na bërë më pak të ekspozuar ndaj infeksioneve dhe baktereve, dhe është e shkëlqyeshme për të parandaluar ftohjet, alergjitë dhe gripin. Një hudhër përmban në rreth 5 mg kalcium, 12 mg kalium dhe më shumë se 100 qindë komponimet të sëqyfurit. Hudhëra mund të parendaloj në mënyrë efektive, shumë së mundit të frimarjes të tila si bronkit, pneumonie të tjerë. Ideja të ngronit hudhëra mund të mos ju entuziasmoj as pak, si dë mos kusil një ndërmënda aromen karakteristiket të saj, por kur bëjt fjalë për shëndetin, duhet të mërë një para së tërë shka. Si për shëmbull të hani 4 thelpin, hudra në dit, të cilat ka një ndikim të jarë zakonshëm në organizmin e një rjut. Qëto trupin, hudra për mbanë qufur, një element shumë i rëndësishëm, që ndimon trupin të qëto nga helmet dhe metalet e rënda. Për mirëson shëndetin e kockave, Konsumi 4. Thelpin hudrave është të këshilueshëm, si dhe mos për femrat në menopauz, që kanë kocka të dopta. Ullin nivelin e kolesterolit të keq në gjak. Një ndër mënurat më naturale për të ullur nivelin e kolesterolit të keq në gjak dhe duke penguar oksidimin e venave, është të konsumoni 4 thelpin hudra në dit, Udra parendalon gjithashtu së mundit kardiovaskulare si dhe tensionin e lartë të gjakut. Lufton virozat e stinës Ndryshimet e temperaturës së ditëve të fundit kanë shtuar në dieshëm rastet me viroza. Nëse jeni edhe ju ndër të prekurit, mos e zitoni të hani 4 selpin udra në ditë, ose t'i t'izjeni dhe t'i pini në formën e qajtë. Qëfar duhet të keni parasysh për ndikimet negative të hudrës? Mjekët nuk rekomandojnë të ngronit hudrë gjatë shtatë zanis dhe u me gji. Fëmijet në në moshën shtatë vjeq duhet të konsumojnë atë në sasit të moderuar. Një person nuk duhet të hajë hudrë dy javë para operacionit, sepse hudra holon dhe mund të shkaktoj gjak të gjakut kur arrin në lëkur, produktet me bazë hudrën dhe vet hudra mund të shkaktojnë efekte si djegje. Prandaj është e nevojshme që të konsultoni me mjekun tuaj para se ta përdorni. Hudra është një helm për kafshët, veçanërisht për macet dhe qent me origjinë japoneze. Mjekët thonë se një person i shëndetshëm mund të konsumojë të paktën dhe në 4 thirpinj hudhër në dit. Dhe kështu organismi juaj do të ndihet shumë më mirë. Mos arroni të bë një kujdes me sasi në konsumit të hudhërës për të pasur një shëndet të mirë dhe një organizëm sa më të pasër. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bë një like në video tona. Nëse keni dëgjuar dhe pëlqyer ato, faleminderit që e patë videon tonë. Shpërndani këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.